Sigurisht për migracionin, ka qenë një partneritet vërtet i mrekullueshëm, shumë pozitiv, shumë i arritur dhe shpresoj që do të jetë shembull edhe për të tjerët, sepse në të gjithë Evropën problemi i migracionit të parregullt është një problem pra me cilin hasen të gjithë, dhe siç u kam thënë edhe ministrave të tjerë të jashtëm, është një problem me cilin duhet të ta përballoni ju, përndryshe në rastin e Shqipërisë dhe të Mbretërisë së Bashkuar ju keni treguar që jeni inovator, jeni krijues dhe që e hyni për këtë kryer dhe punoni për këto partneritete kaq të forta dhe në saj të kësaj pune arrini rezultate të shkëlqyera. Ekonomia juaj është rritur, sektori i turizmit do të jetë shumë i suksesshëm edhe gjatë viteve në vijim dhe do të ketë shumë mundësi që njerëzit të qëndrojnë në Shqipëri duke ndërtuar më tej ekonominë e vendit dhe duke e përmirësuar atë dhe ne për këtë do të kenim ndihmën tonë. Faleminderit për atë që thatë që un jam mik e Ballkanit perëndimor dhe i rajonet. Në fakt për mua ky është kompliment vërtet i madh. Në fakt un kam një këndvështrim shumë të drejtë dhe të thjeshtë që kur Ballkani perëndimor ja del mban, atëherë Europa ja del mban. Në rast se ka probleme në Ballkanin perëndimor, atëherë ka probleme edhe në Europë, sepse në fakt është në interesin tonë të përbashkët që të ndihmojmë me procesin e paqëtimit, të rritjes ekonomike dhe të mirëkuptimit. Dhe për mua kjo është përparësi dhe ka qenë përparësi edhe kur kam qenë kryeministër dhe në këtë muaj unë do të vijoj me këtë punë. Dhe jam vërtet shumë i kënaqur që ju do të vini në takimin që do të bëhet në 18 korrik, siç e thatë edhe ju, pra jo në qershor, se dashur shqetësova. Në fakt do të ndodh në Blenheim Palace, jo në Londër, në pallatin Blenheim që është pjesë e zonës zgjedhore ku un kam qenë deputet. Dhe është një nga ato ndërtesat më të mrekullueshme që kemi në Mbretërinë e Bashkuar. Do të jetë një takim shumë i rëndësishëm ky takim, jo vetëm për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, por edhe për vende si Shqipëria, si Mbretëria e Bashkuar, të cilat duan që të kenë një marrëdhënie pozitive dhe të fortë në të gjithë kontinentin tonë. Pra do të flasim për të gjitha këto çështje, mund të jetë migracioni, mbështetja që japim Ukrainës, ose çështje që kanë të bëjnë me stabilitetin, rritjen ekonomike, sukseset këtu në Ballkan. Ka qenë mrekulli dhe kënaqësi që kam qenë këtu sot dhe që kemi bërë bashkëbisedimin tonë.